Diplomacia po përjeton sot një moment të suksesshëm dhe gratë kanë luajtur një rol vendimtar në këto arritje. Është ky vlerësimi që Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme Olta Gjatshka ka dhënë në videomesazhin e saj në kuadër të ditës ndërkombëtare të grave në diplomaci. Women faced an uphill battle being accepted. Diplomacia shqiptare po përjeton sot një moment shumë të suksesshëm. Asnjëherë më parë vendi nuk ka qenë kaq aktiv dhe kaq i pranishëm në çështjet botërore. Nga roli i saj aktiv në Ballkanin Perëndimor, në marrëdhëniet me BE-n dhe NATO-n, në zgjerimin e shkëmbimeve të saj në Lindjen e Mesme dhe Azin, te pjesëmarrja e saj proaktive dhe energjike në organizatat ndërkombëtare dhe mandati i suksesshëm në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Shërbimi i jashtëm i Shqipërisë vitet e fundit ka bërë shumë duke pasur parasysh peshën e tij, duke fituar respektin dhe vlerësimin e aleatëve dhe partnerëve. Gratë kanë luajtur një rol vendimtar në këto arritje, duke dhënë dhe shifra të grave që kanë luajtur role vendimtare në shërbimet jashtë Shqipërisë. Ajo u shpreh se vitet e fundit femrat kanë pasur një rol të rëndësishëm në peshën e tyre, duke e fituar respektin dhe vlerësimin e aleatëve dhe partnerëve. Diplomacia shqiptare po përjeton sot një moment shumë të suksesshëm. Asnjëherë më parë vendi nuk ka qenë kaq aktiv dhe kaq i pranishëm në çështjet botërore. Nga roli i saj aktiv në Ballkanin Perëndimor, në marrëdhëniet me BE-n dhe NATO-n, në zgjerimin e shkëmbimeve të saj në Lindjen e Mesme dhe Azin, te pjesëmarrja e saj proaktive dhe energjike në organizatat ndërkombëtare dhe mandati i suksesshëm në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Shërbimi i jashtëm i Shqipërisë vitet e fundit ka bërë shumë duke pasur parasysh peshën e tij, duke fituar respektin dhe vlerësimin e aleatëve dhe partnerëve. Gratë kanë luajtur një rol vendimtar në këto arritje. Gjashka u shpreh se tashmë gratë kanë bërë ndryshime pozitive dhe janë të përfaqësuara në të gjitha fushat.